Degradimi i vazhdueshëm i rrugës së plazhit të vjetër është i vetmi realitet me të cilin jetojnë banorët e zonës dhe qytetarët e Vlorës, edhe pse një aks shumë i rëndësishëm, pasi lidh qytetin me plazhin e vjetër apo Zvërnecin dhe Nartën, por edhe për një kalim për të gjithë mjetet e tonazhit të rënd të transportit të hidrokarburave drejt petroliferës. Kjo rrugë deri më tani nuk ka parë asnjë ndryrje. Sheshimi dhe mbushja me çakëll ka qenë investimi më i madh në të. Ky i ndodhur 5 vite më parë, ndërkohë deri më sot çdo ditë më shumë kjo rrugë mbulohet nga balta, pluhuri, gropat në të gjithë gjatësinë e saj. E duket se për këtë aks nuk shqetësohen vetëm qytetarët e Vlorës, por dhe ata qytetarë tuaj, të cilët kanë zgjedhur Vlorën për të jetuar, por që akse këtë tilla ju bëjnë shumë përshtypje, pasi në vendin e tyre të origjinës nuk i kanë parë. Nuk kam, rrugët janë cop-cop. Si shikon vetë, deri këtu jo. Vjen deri aty poshtë. Mo të bëhemi 30-40 banorë. 40 familje. Po, 40 familje. Të cilat nuk shërbeheni. Po. Dhe i keni të vështirë. Po. Tire on të ishin të boshin rrugët. Ndriçimi. Të gjitha. Ne nuk kemi rrugë, nuk kemi ndriçim, siç i ka hidruar edhe poshtë. Autobusi nuk vjen, që është qendra kryesore që të vinë autobusi të kthesh këtu. Sepse rruga është e gjitha. Pse mos vjen autobusi këtu? Fëmijët ja dhe fëmijët ashtu shkojnë me të keq. Me Elinas. Jam grek dhe jam bërë pishman që kam ardhë këtu. Kjo për disa arsye. Unë mendoj që nuk mund të ekzistojnë rrugë të tilla brenda infrastrukturës në qytet, të cilat të çojnë në plazhe dhe pika turistike. Jam këtu prej 6 vitesh, paguaj çdo taks. Kam disa vite me radhë që blej çakëll dhe hedh përpara lokalit tim, se nuk vinte njeri në lokal. Rrugët janë të shkatëruara. Të jetosh në zonën e plazhit të vjetër, edhe pse pak metra larg qendrës së qytetit, pasqyron një realitet mesjetar, ndërkohë jetesa vështirësohet në ditët me reshje, kur rruga nuk është e kalueshme për këmbësorët. E duket se banorët e zonës, për shkak të rrugës do vijojnë të penalizohen edhe nga shërbimi urban.